Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku si çdo ditë në aksionin ton informative drejt për së drejti për rreth 3 orë këtu në Report Televizion. Pa humburkohen një nga zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment, ku ora shënon 11:00. Pronat e xhaxhait Arbeni Sufajt, i njohur me nofkën Ben Qimja, do t'i kalojnë shtetit. Me vendim të gjykatës posaçme, Ahmeti Sufajt ju sekuestruan 4 pasuri, ndërsa u sekuestruan edhe 10 pronat personave të tjerë që nuk i justifikuan në para OFL-s. 2 muaj pasi një BMW fluturoi mbi digën e liçenit artificial me shpejtësi 250 km në orë, policia e Tiranës arrestoi në banesë Emiliano Ninën, i përfshirë në aksident. 28-vjeçari që në kërkim pasi ishte dënuar për dhunë në familje. Ushtria izraelite jep urdhër evakuimi për 1.1 milion njerëz në rrypin e Gazës, duke paralajmëruar se do të godas Berion. Në radhë të izraelitëve deri tani janë vrarë mbi 1300 persona, ndërsa sipas zyrtarëve palestinez 1400 njerëz janë vrarë në Gazë. Në muajin kundër kancerit të gjirit, gratë kanë shtuar kontrollet, ndërsa mjekët thonë se është ulur mosha e të prekurve. Florika Boduri rrëfeu se ishte një kontroll rutinë që i ekzaminoi sëmundjen, ndaj dhe bën thirrje për ekzaminime të hershme. Me një lojë të jashtëzakonshme, Shqipëria mundi 3-0 pas tërë check-in me një super gol të Asanit dhe 2 golat Seferit. Tashmë Kuqezin i ndan vetëm një pik nga kualifikimi për në Euro 2024, teksa do të luajë në nëntor me Moldavinë dhe Ishujt Faroe. Pas vërshëllimës së fundit të gjyqtarit holandez, festa e çmendur drejnorët e para të mëngjesit përfshiu Tiranën dhe qytetet të tjera në tokat ku jetojnë shqiptarët. Kryeministri Edi Rama, presidenti Begaj dhe krerët e opozitës uruan në rrjetin social Facebook. Surpriz mbrëm në Air Albania ishte dhe performanca e këngëtare së njohur Shkurte Fejza, e cila elektrizoi 22.000 tifoz, ndërsa këndoi këngën Mora Fjalë para ndeshjes. Në një intervistë për Report Televizion, Fejza tha se do të dëshironte një fitore 3-0.